Partia Socialiste e Progresit ka festuar me antarësinë e saj festat e fund vitit, Krishtlindjes dhe vitin e ri. Falënderime dhe vlerësime për çdo kontribut nga antari më i thjeshtë dhe deri tek më i rëndësishmi u dha në këtë aktivitet, nga deputetët Ilir Gjakolli, Eduard Shalci dhe kryetari i DG-së Progresit Bledi Çomo, ndërsa i ftuar special ishte edhe djali i Servet Pëllumbit. Këto festa na bën të afrueshëm me njëri tjetrin. Kjo sallë është e vogël dhe shumë njerëz të tjerë do ta meritonin të ishin pjesë e këtij takimi, ndjes për ata që s'patën mundësi për arsye të kushteve teknike për shkuarin takim edhe më të madh. Partia Socialiste sot ka 2300 antarë, kjo parti e bashkisë Pogradecit, dhe të gjitha ta për dhe shumë simpatizantë, shumë kontribus, nga gjitha fushat e artit, të biznesit, e meritojnë të jenë pjesë e kësaj tryeze. Kështu që do të bëni gëzuar për të gjitha ta që s'patën mundësi të jenë pjesë e këtij aktiviteti. I urojmë gëzuar festat, do të jemi më pranë të gjithëve në këtë periudhë në vijim, na prit një vit elektoral, një vit lufte, një vit i cili do të jetë ndryshues për historinë e Pogradecit. Unë do të ngrej vetëm një shëndet, shëndet për të gjithë ju, për ata që si janë suksese pasi në punë tuaja dhe në familje tuaja. Gëzuar festat e fundit. Festa më pas vijoi në tingujt e këngëtares së mirënjohur Era Rusi, e cila ndezi edhe atmosferën e festës.